E kam pa që ai droni sikur të ka dhënë pak vullnet, sikur more pak ngjyrë, pak fuqi. Wake up, sleep, repeat. Wake up, sleep, repeat. Njëjta. Çohu, flen gjumë, edhe përsëritje. Çohu, flen gjumë, përsëritje. Aman. Edhe s'ke faj me çfarë do merresh këtu me këta. E kupton ti? S'ki qa bën. Edhe ondrën që e kom po, ma herët. Që brenda ëndrrës ju ka thënë jam në ëndërr. Ua, ajo është Po, gjigande. Pasha qëtë natë. Kur mos e qofsha nesër me mëngjes. Qoftë se Edi o ka t'rrenë një fjalë që më ka ta thëmë, kur mu mos e qofsha. O, mos me thuj mu ata fjalë, se Ore, di të besoj O, për jo, Zotin. O, nuk është normale kjo në ondër me thonë, në ondër mrendër me thonë, është jam në ondër, e di që jam në ondër, unë jam të flet në gjumë, e di, po qaq mu ka dok real që ajo pjesë. Se mu që ajo më ka marrë me vete, që ajo më shtini ndryshime, thash, e, qa o ka bëhet më ashtu. Para më nu, kom pa ondër që jam dal me vetë dëshirë prej Bigit, jam shku me një peshin që jam rritur në Zvicër, është një vend që është një peshin e madhe edhe për fëmijë edhe për të rritur. Jam shku me dajen, u kon gruaja dajës me veti edhe shoqet e saj. Po. Shkova në te restoranti aty që ka pishina, mora me hongër buk, porosita me hongër buk. Erdhen dy binake. A janë kun njëjta janë kun, a janë kun shoqe, a janë kun motra, nuk e di, janë kun t'vogla. Kanë lip foto, kom bu foto dhe kom thonë mund s'është lem një rahat. Kur u ktheva në të vendi, janë nisën me fol ato shoqet e grus dajës. Më thëshin, dole edhe pi Bigit e hupe Bigin, edhe hupe Dolcën, tha që e ka dënë ti mo. Po i thash, o, jo, se jam në ondër, nuk e kom hup. Jam në Nuk e kom ëndërr, hup, jam nuk e kam ondër hup. edhe, thëshin ti, shumë ki pa ondra, që ato e di, edhe veç i kom thonë, veç i kom shel syt, për mu qu knej pi gjumit. Që me i thonë që jam në realitet, Jam s'jam në në realitet, ëndërr. nuk është që ashtu edhe u kry filmi. Veç im shela syt Alba, ku i qela syt këtu. Kur e pava që jam Big. Kënaqësia në maksimum. E, nuk desha ku jam, as shka u ka bëhet. O, qaq reale u konë që e ondër. Edhe diqysh, nuk jem konën në një gjumë të fellë. Jem konë me një gjumë, diqysh syt pak qel, a bëdin, E di si gjys. si gjys qut, gjys flajt. E di çfarë nuk kuptum neve nga kjo ëndër që se deshifruam dot më parë? Ty ëndra të tha që i ke humb të dyja. Ndërkohë realiteti është që u zgjove dhe të njëra je, që i bie automatikisht edhe dytën nuk e ke humb. Se ëndrat ka tregu të kundërta saj që je. Ëndrat ka thënë që ke humb Bigun, ke humb Dolqen, por ti kur erdhe në realitet, ti je në Big, por edhe Dolqen e ke, edhe pse se ke afër. E kupton? Kuptoj, kuptoj. Se kapëm këtë moment. Ore, ta kish parasysh me ma qu dikush një dron, vetëm Dolqen me ma qu në foto, ose bashkë të dyve me nej prime tjetër, ose me nej vend që na kanë bo foto, edhe veç me shkru në gjuhë italisht, ta din shkru, ta din nej fjalë që ma thojke, Edo, ose Go, ke Edo! figo, ose nej gjuhë, veç kështu, për me di që është, jo, është prej Dolqes. Edo. Mi manchi. Besoj se do të vije droni prapë kësaj jave. Përderisa të erdhi direkt. E qa jo i shkun që ato e kisha marrë has, kështu fiks e kisha marrë si konfirmim. Po Hajde se ju me shkuj s'ndaleni, ti edhe atë droni kur ta marrësh, prapë do kërkosh edhe një tjetër. Fiks, kur nuk Sa ndini. qefi keni afirmime të Zot. Ah. Në njerë bëni më keq se femra. Jo, që ashtu është, që ashtu është. Po pse keni këto, unë s'e di. Na kena qef m'u ni t'sigurt. O zot, pa jo, a e ka fokusin te ty, a të shprehet, a ka sy vetëm për ty, a të ankohet ty, a të xhelozon për ty, ça afirmimi don më më shumë, a t'i bën dramat ty. Për shembull, kur je përjashta 100 mesazhe WhatsApp, vetëm ty, edhe s'ja çon askujt tjetër. Ça afirmimi doni më? O zot. Ishalla e ka pa qit prime që ka kalu, ishalla e ka pa. Patjetër që e ka pa. Akoma e vë në dyshim? Apo do në një dron tjetër, e do e pash prime-in. Po. Do ishte lot me ta sjellë dolqja, e do e pash prime-in. E pash prime-in atë tjetrin, shumë mirë ki fol. Edhe tjetrin, unë jam këtu. E ke shkri fare. E, oh. Valla, mu kisha pas qef, kështu realisht po të them, edhe një prej saj personalisht, tash më, tash, personalisht prej saj, veç mu marrë vesh, kupton, këto rreth jem njerëzit e mi mu marrë vesh me të, apo kupton, Ta me di që afirmun më kam atë. thonë po, qaja dhe u krye. Ta afirmun më atë, se ti the me që në kontakt rrethi im me atë, ma dërgoni një dron, unë dolqja edhe emrat e juj. E di, Ajo u kry, tani ti do afirmimin e dolqës, si do ti një 10 afirmime të dolqes, o zoti madh, me i shkujtëso. Sa është do të sot i treti është që tash. Po, sot treshi jemi. Sot është i treti nëntor... Dhjetor, mërë. A, dhjetor, ku ku e, a vëshë se s'qe. Sonte është i treti dhjetor. Treshi nëntor, thot. Gjo, gjo, ish pak. Sonte është i treti dhjetor 2025. Si jemi 2026? E kam vendos, më vllai ma mikrofonin. Sonte është i treti dhjetor 2025. Edhe pak 2026. Dollë që du një konfirmim për teje ose jo epi apel. Jo, Dolce, mos ja sill, testoje mirë, rënd testoje, se kështu e meritojnë me i shkujt Jo, një sot. konfirmim të fortë ka do me thonë Alba. Jo, re. E, merru Testoje vesh me rënd, familjarët testoje. Ose me njerëzit mi, merru vesh mirë edhe ta kom të kjartë atë farë mesazhi të mirë, ta di se qa u ka bëhet. Sot është i treti dhjetor 2025. Po qa pret ti të the, dërgoj dron, e Ata do e di çka vdes për shkruajnë, ty, ata më njohin mu mirë, qysh munden me mbind mu mirë. e do A mu- vdes për ty. Jo, jo, ta vash pak. Pse apo s'të pëlqente po ta A din, dërgonte? jo, a di që e shkruan mirë? Ha? E do të pres jashtë. Ose e do më prit aty. Oh. Ja, ja, mesazhi ideal i shkon, e do të pres jashtë. Ose e do nxito se iki unë. Kuku. Me njerë të nesrit dalë. E di. Jo, jo, veç rrafsh mos ma bëni, amanet ta keni rrafsh mos ma bëni. Po, A mu ty merru edhe vesh- atë të ta dërgojnë, Nuk e du dronin pa mu marrë vesh me to, qysh merrni vesh me to, unë nuk di. Nështë edhe jeni në kontakt, nështë edhe s'jeni.